Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjeruan vendimin e ndalimit të udhëtimeve duke përfshirë edhe qytetarë nga Korea e Veriut, Venezuela dhe Çadi. Shtëpia e Bardhë pretendon se kuvizimet e reja janë pasojë një rishikimi të informacioneve të ofruara nga qeveritë të disa vendeve. Donald Trump bëri një deklaratë në rrjetin social Twitter ku shpjegonte edhe njëherë se motoja e tij ta bëjmë Amerikën të sigurt vazhdon të mbetet prioriteti kryesor. Tre vendet e reja në listën e zezë të udhëtimit i bashkojnë pesë ekzistuese: Iranit, Libisë, Sirisë, Jemenit dhe Somalisë.